Viti 2023 do të jetë një provë me rrezikshmëri për Ballkanin Perëndimor, pasi Beogradi dhe Moska po i frynë sërish thëngjive të luftës. Qeverit perëndimore janë përballë një zgjedhje të vështirë. Të lejojnë politikanët ambicioz serb dhe padronët e tyre në Kremlin të çojnë në rajonin drejt një konflikti të armatosur apo t'i privojnë ata nga mjetet që shkaktojnë gjakderdhje. Shkëndijat e luftës janë më të dukshme në Kosovë, Maltëzi dhe Bosnjë e Hercegovinë, tre objektivat e ndërtimit të mini perandorisë serbe. Metodat e destabilizimit mund të mos jenë të njëjta në raste të ndryshme, por objektivi është i qartë: 1. Vendosja e hegemonisë rajonale të Beogradit dhe zgjerimi i kufive të Serbisë. Qasja graduale më parshme muajt e fundit është përshpejtuar për shkak të vendimit të Moskës për të nxitur luftën në Ballkan, në mënyrë që të krijojë probleme për NATO-n në një kohë kur Rusia vazhdon të humbas terren në Ukrainë. Për Kremlinin, destabilizimi i Ballkanit është një ndërmarrje me Kosovën të ulët. Moska jep Beogradit dhe Banja Lukës mbështetje diplomatike, financiare, propagandistike e dezinformuese, si dhe armatime, provokator dhe bandat armatosura. Metodat e Rusisë për destabilizimin dhe nënshtrimin e fqinjve janë shembuj të vlefshëm edhe për Serbinë, që ndjek po të njëjtat strategji. Së pari, strategjia e përçarjes duket qartazi në përpjekjet për mobilizimin e pakicës serbe në Kosovë, për të ngjallur frikë dhe për të shkaktuar armiqësi ndëretnike. Ngritja e barikadave, sulmet ndaj gazetarëve, rekrutimi i detyruar i serbëve vendas dhe shkatërimi i pronës janë pjesë e kësaj metodologjie. Proceset përqarse janë të evidentueshme edhe në Maltëzi, përmes kishës ortodokse serbe, forcave speciale dhe radikalve nacionalist që sfidojnë pavarësinë e Podgoricës. Në Bosnjë e Hercegovinë, mjeti kyç i përqarjes është entiteti serb. Me premtime për përfitime territoriale, Beogradi ka përfshirë në këtë dhe nacionalist kroat. Së dyti, në mënyrë që të ketë ndikim mbi zyrtarët perëndimor, Vučić dhe Milorad Dodik janë angazhuar në një strategji për shkallëzimi. Duke kërcënuar me ndërhyrje të armatosur ose shkëputje politike, ata kërkojnë lëshime nga BE-ja dhe SBA-ja dhe më pas gjenerojnë cikle të mëtejshme destabilizimi. Strategjia e tretë serbe e sundimit është hartuar në mënyrë të tillë që të marrë pak nga pak në nëmbrellën e Beogradit shtetet fqinj, qoftë me varësi ekonomike përmes projektit të Ballkanit të hapur, qoftë me varësi politike përmes paksimit të sovranitetit të tyre, ose përmes përvetësimit të drejtë për drejtë territorial. Në arenën ushtarake, mënyra më efektive për parandalimin e destabilizimit të Kosovës është që NATO të tregojë fuqinë e vet, çfarë do i mundësonte Prishtinës të zbatojë ligjin dhe të vendosë rendin në mbar vendin. Përveç kësaj, si Kosova ashtu dhe Bosnia ka nevojë për një rrugë drejt antarësimit në NATO. Në sferën ekonomike dhe institucionale, BE-ja duhet të deklarojë se do të ndërpresë të gjitha rrjedhat e të ardhurave dhe perspektivat e antarësimit të Beogradit, nëse Vučić vijon të ndjek agjendën e përçarjes për shkallëzimin dhe sundimin rajonal. Një piknisje e mirë do të ishte që NATO të kërkonte që vendodhja e inteligjencës ruse në Nish të mbyllet, ose Beogradi do të përballet me ndërprerjen e çdo kontakti të dobishëm ushtarak, pasi me mundësimin e depërtimit të Rusisë në rajon, Vučić po bashkëpunon në luftën kundër Ukrainës, duke i dhuruar Moskës një kartë ballkanike në luftën e saj me Perëndimin.